Vallahi, apo do drejt më të kallzue. Pasha qëtë shpyrt që nashta s'më za sahati. Për reja që i kam pesë une. Pesë i kam. E me një që taj kumecë më kanë donë që një muj gjoli madhë. O zoti madh dashamirëve që t'javë. O zoti madh dashamira, shka janë, shka i kam fare fis që t'jav rejat e mija. Po dhe qysh ti kish gjem, ti ki reja, doj mutër. Elhamdulillah, elhamdulillah, me nipa, me mesa, valla, bila, më në rujtë, sukur me konën, pale shka. Shumë! Se unë e kallëzoj drejt, se di me dhonë lak. Po i motër i vallaj, po drejt, po të tham, vjerrat na i kanë fajet. Pse? Të di pse? Se folin, përzihen, sot nuk po do kërkush me ju përzi. Ato kujtojnë sikur këtë një herë që kanë hjek vetë, me hjek edhe atë e sotit, po s'ja për mu zoti kërkujna me hjek sikur atëherë. Atëherë kena predru me sakicë, kena mushuj me kofe, sot çka një e mire ka, në i bi. Oj motrë, po dikush po hen punë, dikush s'pe di se bash mirë, po. S'po dojnë me nejt me vjehrri, për shembull. O po s'dojnë i motrë me nejt ma mirë vetë, po kanë qef. Atë mijat nëse jam mollëm ka nejtë 27 vjet me mu. E madhja mu ka dohën që tre mu. Po mërzite kur i dojtë e djemt? Po ty bistik fostra, këlla së më pas dalë për gjithmonë për shpije. Qa që mërzit shumë. Shumë, po shiqeri s'pe do më mërzit heq. Se shiqeri më ka bo gjithë njeri. Se 24 vjetë që kam shiqeri. Boll kshirin, po s'mujnë së po ma hekin. Dy nga djemtë e saj kanë emigruar në perëndim, e kjo po e mërzit së tepërmi. Mirë po nuk po mungojnë as vizitat e saj te djali në Gjermani, por mërzinë Zyrija e heq me mysafirët që i vijnë për vizitë, teksa thotë se vizitat janë rralluar në krahasim me të kaluarën. Po, e kam të voglin, 24 vjet i ka, e kam në Gjermani. Ai shkon që shton valla, 3 muj më 3 muj, se pasoqin e ka të Maqedonisë. Qysh i ardhë puna djalit me shkuja? Po, edhe që më pasoshin, e një dashamirë me gjalin e madh, janë konë shok, i në redimës, e murë. A u mërzite? Po, hala mërzit në serë, të shkon, mërzit në shumë. Edhe gjalin e pest, ai më ka shku me thmije me ketë, ka shku në që një muj. Pse? Në Itali ai më ka shku. Pse? Ai ja boni letra thmijve edhe i mu, thmijën, ka me shpia thot. Bile dhe venin, beli vallahi, po kom për të. Pesë gjeme që i kësko he, që i ka marrë me grue, me... A ju mërzit forta? Fort ju mërzit, fort për mërzit na. Kur pja shoj si në shpijës, beli valla trupi për më shon. Se veç a kejtë në duket, kejtë janë nona, kejtë mërzitën, a unë veç a kejtë se s'po punoj e motër, kur gjo s'muj me punu të na.